Almanaku on this day. Ngjarjet më të rëndësishme ndër vite. Në Top Albania Radio. Në vitin 537, Ostrogotët rrethojnë Romën, rrethimi I parë që zgjati një vit. Forcat që mbronin qytetin komandoheshin nga generali Iliro-Romak Flavius Belisarius. 1702 botohet gazeta e parë britanike Daily Courant. Gazeta përbëhej nga një fletë vetme, me lajme në njërën faqe dhe me reklama në faqen tjetër. 1789 Benjamin Banneker dhe Pierre Peter Charles L'Enfant fillojnë planet për ndërtimin e kryeqytetit amerikan Washington DC. L'Enfant ishte francez-amerikan arkitekt. 1918 njoftohen rastet e para të gripit spanjoll në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 107 ushtarë u sëmurën në Fort Riley të shtetit Kansas. Nga epidemia e gripit spanjoll, 22 milion njerëz kishin humbur jetën. 1918 Moska bëhet kryeqyteti I Rusisë së revolucionit. 1935 Hermann Göring shpall zyrtarisht krijimin e forcës ajrore gjermane, Luftwaffe. 1948 ndahet nga jeta Frano Gjini, filozof dhe teolog shqiptar. 1955 ndorron jetë në moshën 73 vjeçare Alexander Fleming, biolog skocez, mjek dhe farmakolog. 1977 ndodh rrethimi I Hanafit, më shumë se 130 pengje të mbajtura në Washington DC nga muslimanët Hanafi janë liruar pasi ambasadorët nga 3 kombe islamike bashkohen në negociata. 1981 shpërthyen në Prishtinë demonstratat e studentëve me kërkesa sociale. Kjo ditë shënoi fillimin e shfaqjes hapur të pakënaqësive në Kosovë dhe trojet shqiptare në pushtimin e Jugosllavisë. 1983 Pakistani zhvillon me sukses një provë të ftohtë të një arme bërthamore. Kjo provë bërthamore u quajt projekti 706. 1986 mbushen 1 milion ditë nga koha kur sipas legjendës Romuli themeloi Romën. 1990 Lituania shpall pavarësinë nga Bashkimi Sovjetik. Kjo ishte një deklaratë e pavarësisë nga Lituania e miratuar më 11 mars 1990. 11 mars 1999 zhvillohet betejë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës në fshatin Jeshkov të zonës operative të Pashtrikut. 20 luftëtarë të UÇK-s humbën jetën. 2003 themelohet gjykata ndërkombëtare e Hagës, Tribunali I Hagës. 2006 ndron jetë Slobodan Milošević, diktator, president I Serbisë dhe ish Jugosllavisë. 2004 akt terrorist në kryeqytetin spanjoll Madrid, një shpërthim në një stacion qendror kurudhor shkaktoi 200 viktima e 500 të plagosur.